si personalitet, si person në mundësi. Tash, nuk e kishit mbajtur deri në fund flamurin zoti Kamberi, se tha zoti Arifi që pas ca minutave futet në këm, e hoqet flamurin kombëtar shqiptar. Ja, si ishte, nëse bashkë duhet të sqaroj këtë ngjarje, tema ishte përdorimi i simboleve kombëtare. Dhe unë jam munduar që duke i përmendur praktikat pozitive të cilat ekzistojnë në rajon, Malizi, Kosova, Macedonia, të dëshmoj se në shtetet e rajonit, për rrës Serbis, e kanë zgjidhur këtë qështje, se Malizi lejon me legjë përdorimin e simboleve kombëtare në komunat ku pakicat janë bi 50% e përdorin çdo ditë, në komunat që janë 9-50% e përdorin vetëm në festat kombëtare. Në Kosovë vazhdimësi e ki përdorimi e simboli shtetëror, kur kush si pengon serbët këtu. Në Macedoni, serbët janë më pak se ka shqiptar në Serbi, por e përdorin simbolin e vetë shtetëror. Dhe Serbia mbetet i vetëmi vend në rajon Ballkanit Perëndimor, i cili ndalon pakicat e veta në përdorim të lirshëm të simbolit kombëtar. Dhe unë, duke tentuar të bëj krahasimet, dhe duke bërë ftesë autoriteteve të Serbisë se cila është rruga, që këto vende të rajoni duhet ndjekur modelin serb, apo Serbia duhet ndjekur modelin e rajonit, kam bërë simbolikën me paraqitjen e dy simboleve, simbolit shtetëror të Serbisë dhe simbolit ton kombëtar. Dhe unë për dallim nga ata, unë nuk kam kërkuar përdorim simbolit kombëtar shqiptar në Beograd, kam kërkuar përdorim të simbolit ton kombëtar në Bujanos, në Preshev dhe Medveç. A është ndaluar me leç të përdorim? Është ndaluar me leç sepse ligji janë të vetëm. Sepse ligji. Por është ndryshe nëse janë pranë flamurit serbisë. Jo, jo. Me leç është ndaluar me ligjin për drejtat për drejtat dhe liritë e pakicave. Theksohet se pakicat nacionale kanë drejt përdorimit simbolit vetë kombëtar nëse nuk është identik me simbolet e shtetit tjetër. E tash, në Serbi ekziston një praktikë se nëse e përdor simbolin kombëtar i ngjajshëm me simbolin shtetëror, kryetarët e partive politike, kryetari i Këshillit Kombëtar, radhazi jemi dënuar. Unë jam i dënuar nga gjykata për kundërvajtje në Bujanos, për shkak se kam vendosur në zyrën time kur isha kryetari i komunës, flamurin shtetëror të Shqipërisë në momentet kur presidenti atëhershëm i Shqipërisë, zoti Bujar Nishani, ishte për vizitë zyrtare në Bujanos. Pra, ne jemi të folur për çështjet elementare. Dhe kjo gjuhë, të cilën zoti Arifi e përdor tash, është interesant. Por është e njëjta gjuhë që e përdor Shtipi i Verë në Beograd kundër meje. Është një nacionalist, është një person që krijon tollovi, është një ndotës i ambientit të demokracisë. Këto në vazhdimsi në dy vitet sa kam qenë deputet, kanë qenë shkrimet të përditshme të Kuririt, të Srpski Telegrafit dhe disa medieve të tjera, informeri, në të cilat drejt për drejt kanë ndikim Aleksandar Vučić. Pra këtu ishte edhe për mua, nëse duhet veçuar, nuk është kjo fjalimi më i mirë. Për mua është përballja me presidentin Vučić kur ishte çështja kur ai raportoi në parlament për çështjen e bisedave mes Kosovës dhe Serbisë, në momentin kur unë atij kam numëruar gjithë zezat që Serbia i ka vënë Kosovë, kur i kam thënë se ti nesër do të përballesh me delegacionin e Kosovës me njerëz se cilëve i ke vrarë familjen. Dhe kjo u zbë në qendër të një institucioni qendror të Serbisë. Pra, nuk ishte ajo patriotizëm, por janë argumente dhe fakte në luftën politike për drejta për shqiptarë. Ishte, kishte pakënaqësi të deputetëve të tjerë, ne dinë që... Kishim pakënaqësi. Kur e vendosët, sepse opozita kishte bojkotuar, e ka bojkotuar zëtë kaluara këtu, i gjithë kuvendje përbëhet kryesisht prej partisë së zotit Vučić, SNS. Po, 244 deputet janë ishin pjesë e shumicës, 6 deputet, 3 shqiptarë ne, dhe 3 boshnjak të SDA Sën Gjaku që ishin pjesë e opozitës. Deputetet e opozitës janë ngritër në këmbë dhe kanë tentuar, kanë kërkuar të alargoj. Unë nuk e kam larguar deri se e kam përfunduar fjalimin tim. Në moment kur e kam përfunduar fjalimin tim, unë kam pas çantën në ulse dhe kam vendosur çantë. Ashtu si që kam fut, ashtu edhe e kam vendosur. Pra, në sens banalizimi me një çështje e cila është identitare, gjuha, simboli kombëtar, është çështje e identitetit ton. A jemi ne për këtë identitet, apo ne do të lejojmë që dhuna serbe, tash në formën e modifikuar dhe perfide, të në vazhdimësi duke na muhuar të drejtat tona të shqoj edhe drejt asimilimit.